Përshëndetje në zonës së dashur, mirë se po takohemi në lëndën e teknologjisë me mua arsimtarin Islam Sejdiu. Sot pra kemi njësinë e radhës punime me microbit. Rezultatet e të nxënit të njësisë mësimore. Nxënësit në fund të orës mësimore duhet të tregojnë se çfarë janë klubet e kodimit, përdorin microbitin për të realizuar punime të ndryshme praktike. Çka janë klubet e kodimit? Klubet e kodimit janë një rrjet vullnetarësh që drejtojnë falas klubet e kodimit në mënyrë që fëmijët të zhvillojnë shkatësit e tyre programuese. Shëndroni microbitin në numrues të hapave. Detyrë, përdorni bloqet për programim për të krijuar një kod që numëron hapat. Qëllimi i detyrës është kur të vendosët microbitin në mbathje, a i shkundet, one shake, për çdo hap që e bën. Dhe në këtë moment e rrit numrin e hapave dhe e shfaq atë numër në displayn e microbitit. Kjo pra është pamja e programit e cili krijohet dhe shfaqet numri 0 për kur është fillimi i numërimit të hapave. Dhe sa herë që lëviz microbitin, numri i hapave pra rritet. Ne startojmë programin për krijimin e kodit. Klikojmë New Project. Emërtojmë projektin, pra numëruesi ose numërimi i hapave me microbit. Shkojmë Create. Presim derisa të hapet dritare punuese. Në blokën provon start, marrin variablen step, shkojmë blokën step to 0, e lidhë me one start, pra kjo dhe të që numërimi hapërave fillon nga 0, shkojmë në komandën input, marrin blokën one shake, marrim variablen change step to 1 ose 1, që saher të shkundet pajisja microbit të arrit numrin për 1, pra ta logarit një hap. Komandën bazik, show number, pra të bloku forever, tek 0 e marrim dhe lidhim blokun step i cili në është fashë në ekran të displayt numrin e hapave të cilin e ka matë microbiti. Që këtë kod të qesim e pajisje microbit, klikojmë download, pas të ta kemi lidh pajisjen microbit në USB-në e kompjuterit. Tani do të shojmë edhe në pajisje microbit që se bëhet numrimi i hapave. Si që thamë pra në startem është numri 0, kur të fillon hecja e personit, këmba lëviz dhe microbiti shkundin. Po sa të shkundet pajisja, numri pra dhe të rritet. Detyrë shtëpije, krijoni një projekt me microbit si pas dëshirës suaj. Mirupafshim zënës të dashur, falenderit për vëmendje, shihemi në njësin e radhës.